Kreu i shtetit Bujar Nishani ka miratuar simbolet e institucionit të presidentit për flamurin që do përdor kjo institucion, logon dhe e dekoratën në Tereza. Për shpallin e fitu e si të simbolive të presidencës u zhvillua dhe një konkurs, ku në përfundimi janë miratuar punimet e autorit Yri Peqiri. Seli e presidencës do përdor flamurin që shiet në këto foto, i cili ka ndryshime të dukshme nga flamurin komëtar në stemën e Republikës. Në faqin e presidencës tu e se shpranua një prej simbolive më të lanshta të përdoru nga prisi shqiptarë, ku për krenarja Skanderbeu është vendosur në Bishqipojnë drejt dhe jo si qështë në stemën e Republikës me pozicion majtas. Unë argumentin e presidencës, këj pozicion është gjedur i tjilë për të simbolizuar pan shmërin dhe vendosmërin në përfajsimin e unitetit kombëtar. Shqiponja e zgjedu në flamurin e presidencës, ka ndryshimet të dukshme me këtë shqiponjë që përdore si simboli flamurit tonë kombëtar në të gjitha protokolle shtetërore zyrtare. Në flamurin e presidencës janë futur dhe element shtes gjetet e dushkut, por që në argumenti zyrtar të kreut e shtetit, thuet se këto janë përdoru nga mbreti genti i lirve dhe përfajsoj njët gjatësin, forcën dhe dignitetin. Logo e presidensës do të jetë kjo që pareqitet në këtë foto, ku simbolet kryesore do tjenë sëri Shqiponia për krenare dhe kurora e dushkur si pas modeli të flamur që do të përdor kjo institucion. Në dekoratën në Tereza në qender është portreti shentore së madhe shqiptare, por teksi brenda saj është një kaligrafi originale në Terezës, dhe gëtë liri, por saj simbolizojnë dëshirën për pacje. Ngjyra e medaljes do të jetë ajo e floririt të bardhë apo argjentin, ndërsa forma e medaljes do të jetë katrore.